Në Vlorë vazhdon festa. Në bregdetin e Lungëmarrës, në zonën e ujë të ftohtë, një tjetër natë festive, mbrëmjen e të dielës, nata e dytë e festivalit veror, i cili simbolizon nisjen zyrtare të sezonit veror. Pas sfilatës së modës, performancave në kërcim, si dhe performancës së Soni Malajt dhe Ylli Limanit, ditën e diel në skenë u ngjitën të tjerë emra të njohur të muzikës. Nuk munguan as performancat e arira në kërcim, nga grupet e kërcimit të përbërë me të rinj dhe të reja të Vlorës. Plot ngrohtësi dhe shpresoj që edhe ju ta keni shijuar të gjithë së bashku. Dhe tani që dielli në fakt ka përfunduar, është koha që nata të ndriçojë me ritmin e muzikës dhe dritat e skenës. Spektakli sapo ka nisur me DJ Dexter, cilin e falenderojmë, një duar trokitje, ju lutem. Do t'jemi bashkë për një super koncert që do t'na mbajë në këmbë deri në orët e vona. Në skenë do të ngjiten njëri pas tjetrit yje të mëdhenj të muzikës. Kida! Me hitet e saj që nuk mungojnë asnjë festë. Ledri Vula! Dhe për të gjithë ju që doni të ndjeni ritmin ndërkombëtar, DJ From Mars do ta kthejë këtë natë në një udhtim muzikor pa kufi. Por përpara se të fillojmë me energjinë shpërthyese të këtyre artistëve, kemi kënaqësinë t'ju sjellim një performancë të jashtëzakonshme, plot pasion, koreografi dhe talent. Në skenë vijnë Dream Team Academy! Më pas në skenë u ngjitën emrat MNZ të muzikës në vend, por edhe DJ të njohur, të cilët ndezën atmosferën. Performuan me mjeshtëri përpara publikut të shumtë në numër, Kida dhe Ledri Vula, të cilët rrëmbyen duar tërkitjet e publikut të shumtë që kishte mbushur bregdetin e Lungëmarrës edhe në këtë natë të dytë. Elektrizuese ishte po ashtu edhe performanca e Dexter dhe DJ From Mars, të cilët luajtën muzikë të zhanreve të ndryshëm, duke sjellë një tjetër atmosferë në qytet. Party sash kick bashkë. Clap, so up in there, here we go. Clap, clap, so up in there, here we go. Clap, clap, so up in there, listen, people, be nice. DJs from Mars. Ndryshe nga vitet e mëparshme, Vlora e çeli sezonin turistik veror në dy net të mbushura me festë, të shtunën dhe të dielën në mbrëmje. Jo vetëm kaq, por çelja e sezonit i ka patur të gjithë elementët, duke përfshirë edhe aktivitetet sportive dhe ato kulturore.